Jo, përshëndetje për këtë juve, sot jena kthyer me një video në re, video për të kom konë, jam të bo një video, e dini prezantimin kush që jam unë, unë jam Vedati, e dini që e keni pa, e sot kam me spjegu diçka për qysh në ju në karantinë, çka baj unë në karantinë, ditë karantine. Kam ju kallzu se s'kum bo që 2 muj video për shkak që ka dalë ky virusi, s'kum mujt me ba as vloga, as kur gjo, kështu të falni. Unë kur pianismi për me spjegu për karantinë, unë e qona në mëngjes e ha si kej që ani mëngjesin, tani dal për me shfrytzu ditën deri në 4 ora për me bo karantina, tani dal luj soni me Muhametin. Dal luj soni me Muhametin, tani ku s'kemi që me bo, po shkojna ka njerë në dyqan, po rrezikojna, te në marketi, po shkojna po rrezikojna shumë, po ka shumë polic, në herë ka me marrë, ka me inqizu kur ka shumë polic, edhe ka me qitë në video në YouTube. S'po di që jam ka thonë, mos harroni me bo shumë like a këtë video, edhe me që kalon ju ditën karantinë, shkruani koment. Ok, djema, videoklipi që kjo, më në mes ka pëlqy, mos harroni me bo like, subscribe dhe share, shihemi video tjera.